Le të vetëdijesohen muslimanët. Ka hak ndaj xhamisë. Do të më dhanë për din Zotit. 365 franga ja për xhami të për për pjeta, marrë bot një kush. Me shku një këngëtarat në Gjermani, a njerëzit për dreq atje, për faqe zeza gjujnë pare sa dush. A ja qet 100 franga, ja qet 50 franga, ja qet 200 franga, ja qet prana natë. Në xhami dridhet dora dhe krahët për pjetë qanë nuk më dhanë. Nuk bëhet te Allahu me haram. Xhamiet me kredit nuk kanë rregull me bli. Nuk arsyetohet ajo punë. Qëllimi i mirë, prapë kthehem në atë mesin, qëllimi nuk e justifikon të mjetin këtu. Mjeti që është në njek, që është ndjekur mjeti rruga për të një qëllim të mirë, është gabim. Është gabim. Muslimanët e kanë përgjegjësinë, dinin e Zotit. E pjesë e dinit të Zotit është xhamia. Le të vetëdijesohen muslimanët. Le të vetëdijesohen muslimanët. Do të me vetëdijesu muslimanët. Me shti këtu në kry. Ka hak ndaj xhamisë. Ka hak ndaj dinit. Ka hak zotni aj. Të me që krahtë e mujërë muslimanët mirën e jam këtë e këtë, të me që krahtë. Do të me dhanë për din Zotit. Sa herë përmen Allahu dhanjen fi sebilillah. Sa herë, sa herë përmen Allahu dhanjen fi sebilillah me dhanë për hatër të Zotit, për din të Zotit, se Allah s'ka nevojë. Sa herë përmen. Prej fillimit Bakaras, të deri në fund. Të ka dhënë Allah gjithë të mira. Mos u kanë gjendje një 1000 franga, një një mishe, në vetë me qitë me lanë që aty. Plus shpenzime tjera që jep ka pak antarësi këta diune. Herë 5 vjetë bëjmë 5.000 franga. Që sen, vesh, ty be në marë, se me ta dhënë ty një drekë dikon, në darkë me ta dhënë dikon ty une, a dhe në sens bëhet. Ha më sens bëhet që që të një darkë. Po sa për ditë me ta dhënë darkë, se nështë asmoj se bënera, sen ty bën bëhet. Edhe këta 1.000 franga me dhënë në vit, herë 5 vjet, bëjnë 5.000 franga, herë 200 vet, bëjnë 1 milion franga, 200 antarë. Edhe blejtën. Pas një misë të jepin. I duket shumë shqiptarit tonë që jam në Zvicër, atje në Gjermani, ka një era se një frang në muajt, herë 365 dit, bëjnë 365 franga. Dhe që janë krahët për pjetë shqiptare, atje unë jep për xhami. Qa bën ti për xhami që jep? 365 franga jep për xhami, të për që krahët për pjeta, marrë, bët një kush. Po është një Allah marrë. Po djali një pjetë, një pjetë, s'të një pjetë. Me të lypë që atë pare dy herë, ti jep. Se lem të lypë herën e tretë. Dhe ty bëne veç ku pe harxhon. A për shpi të Zotit atje, me ta majtë fenë, hoxha, e xhamia më mirë mbajt, më kujdes për din të Allah, për dinin tonë i shkret, që ki bërq. Po priton dhe po, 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 na, po, na, po ne që kratë, thu që ke buku me ditë sa të mirë, ke bo veti, dhe s'ke bo sen fundja, jo, më s'kujto. Po kjo më pak se një minimumi e bre. Po në në Kosovë mi dhonë, ka një erë në ditë, për është nërë, pasha Allahin, për shumicën tonë nuk është shumë. Të fillu pej meje, e pej teje. Nuk bëhet name na me dhonë në ditë një herë. Nuk bëhet name, në ditë me dhonë një herë. Veç me organizu, në ditë me dhonë një herë, unë i pari, e dejtë e te shumë tjerë, pa Allahi shumë nuk është. E le në Zvicër, se kanë rrogën një 5 herë, 6 herë ma shumë se sa të one. Apo? Në vit, 365 herë, ose franka. Qka që manë kanë shqiptarët? Kjo me iman shkon. Kjo shkon me takat, kjo shkon me iman. Veç nëse marrëm takat një iman, me takat imanit, me peshojt imanit. A njerëzit për dreq atje, për faqe zeza gjujnë pare sa dush. Me shku një këngëtarat në Gjermani, një valltare, këngëtare është një vart Kosovës që qenë krahët për pjetë. Sa jepin? Mrena nate. Një pjesë e tyne shkojnë në xhami, antar xhamia vjen. Sa jepin? Cili këngëtar për Kosovës shkon në Gjermani, në Zvicër pa pa 4-5 franga? Cili? Cili shkon? Çdo javë, çdo vikend, nëpër Gjermani e në Zvicër, ki këngëtarë tonë që shkojnë, e ja plaçkitin paret, e ata fryhen tu i dhanë. A ja qet 100 franga, ja qet 50 franga, ja qet 200 franga, ja qet prana nate. I njëjtë është antar në xhami. I njëjtë. Në xhami dridhet dora dhe krahët për pjetë që nuk më dhanë. 365 franka një antar i xhamisë. A këto s'i përmen? La ilaha illallah, la ilaha illallah. S'shkon kjo punë këtu e njerëz. Nuk shkon kjo punë. Dini Allahut është mbrenda, fillon këtu në shpirt, në loqkë. Këtu fillon. Këtu. Pastaj shfaqet në mendje. Në mendje, mendja, logjikë. Mendon për din. Ki dert dinit. Reflektohet në zemër, e don dinin. E në gjymtyrë, në gojë, deri te xhepi. A për din, turr. A për din, turr. As që këqyrë sa ja për din. Iman a ky. Pa Allah në e ka qu. Që kush t'i dha? Kush t'i dha? Ka i morë. Allahu të ka qu. E Allahu na lyp neve një pjesë. Po më na lyp ma shumë që shumë bona. Ishëm bo hor te Zoti. Hor ishëm bo. Për ata Allahu nuk na kërkon ma shumë sa që bajna. Amo, ka gjëna të cilat musliman nuk bën me ra nër to, si fjala vjen te xhamia. Xhamin dohet me ble muslimanët. A me borxh, a me shtrydh veten, me marrë hua dikon. Bojnë çka dojnë, xhamin dohet me ble muslimanët. Me kallëzu Allah, me thonë, Zoti jonë, diçka bënëm për ty. Që me thonë Allah, ta bë për ty me, me kredita, je ty bënë ke bë. Nuk bëhet Allah me haram. Nuk bëhet Allah me haram. Pa afrohet te ti Zoti me haram. Po ja, Maria. E, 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 që ke punë, ke punë i vjen, sikur se marrë një farë enë kazan, përpara, n'darsma përpara, më ka fëmi vogël, kur preshin, kur bëshin darsmat, merrshin farë gjellbërsi, e preshin një farë kaos, një bik të madh, edhe dy tre kazana katër, shehret i madh. Një kazan pasole, një lakna, një gullashe. Hoj, zoti, janë çfarë shehreti i madh. Dhe tash imagjino aty, Deli kësha që një fëmijë ose diçka Allahu i nderoftë ty dhe këta shikues të nderuar, të respektuar, e hedh pak ndytësinë n'qat kazan. Të vetën apo të hujën, çka ndodhi? A, presh krejt. Krejt u presh! Na mundem jam shef me sa verë, mos mi kallëzu. Dasmaxhive. Pa, presh e punë. Krejt u presh. Po, gjithat masraf që bone, me pak e prishe. Edhe këto. Gjithë këtë punë që bojnë na për xhami, dhe në fund pja prezim të komat, e pja afrojmë Zotit tonë, hmm. Allahu inna Allah la yaqbalu sadaqatan min gululin wala salatan min ghayri tahurin. Allah nuk e pranon sadakan që s'është e pastërt. Nuk e pranon. Dhe s'e pranon namazin, pa qenë i pastërt, pa abdest.